Asambleistët shkruan Albinot Maloku. Më 22 tetor të këtij viti qytetarët do të zgjedhin antarët e kuvendeve komunale dhe kryetarët e komunave për mandatin e 6 të qeverisë lokale në Republikën e Kosovës, që prej pas luftës e këndej. Vendja respekton parimin e subsidiaritetit të dal nga karta evropiane e qeverisë lokale përmes kuvendeve komunale me synim të lehtësimit të jetës së qytetarëve, duke qenë autoriteti shtetëror më i afërt me qytetarin. Komuna si nivel më i afërt i shtetit me qytetarin do duhet të ishte instanca më kualitative për mbajtjes së saj njerëzore e profesionale për funksionim normal të shëndosh në relacionin shtetas-banor-shtet. Por, sa ka rritur të kuptohet rëndësia e sjelljes së personaliteteve më të mira në listat garuese për antar të kuvendit, që një ndryshe edhe si asambleist apo këshilltar komunal për zgjedhjet lokale në ardhje në Republikën e Kosovës, kujtojmë se për 38 komunat e Kosovës, qytetarëve janë ofruar rreth 7000 emra të cilët duan të jenë pjesë asambleve komunale. Pra asambleist. Nga të prezentuarit e këti numri, ka emra që ka një përvojë në disa mandate, ka emra që pavarësisht të përvojës nuk janë treguar të kujdesshëm për punën në obligimet e tyre, duke mos qenë në nivelin e detyrës. Mirë po ka dhe emra që për herë të parë i futën garës për të marrë votën e qytetarit e për të fituar pozicionin më të rëndësishëm të përfaqësimit të banorve në zgjedhjen e problemeve e sfidave të tyre në nivel vendi. Komuna, sipas ligjit për veçeverisjen lokale, është një sjellje themelore qeverisës vendore në Republikën e Kosovës dhe si e tillë që është pozita asambleistit është dashur të vlerësohet paraprakisht nga vetë subjektet politike që japin kandidatat e tyre për të garuar në zgjedhjet lokale. Po sikur në zgjedhjet e kaluara lokale ende vazhdon praktika e të menduarit të pozitës së asambleistit si vend pune ose vetëm si përmbushje e numrit të një liste kandidatësh nga subjekte politike që në fund nuk nxjerrin fare asambleist ose maksimalisht bartësinë e listës. Nga aspekti ligjor, filtrimi kandidatëve për asambleist është minimal, sipas të njëjtit konsiderohet se çdo person nëse është shtetas i Kosovës i moshës 18 vjeç mund të kandidojë përveç nëse ai apo ajo është gjykatës apo prokuror, pjestari forcës e sigurisë e Kosovës, pjestari policisë Kosovës, pjestari shërbimit doganor të Kosovës, pjestari agjensisë e Kosovës për inteligencë, përfaqësues diplomatik, kryesues apo antari KQZ-s, antari Komisionit Komunal të Zgjedhjeve, i dënuar nga Tribunali Penal Ndërkombëtar për ish Jugoslavin, me anë të vendimit të gjykatës, i është hequr e drejta për të qenë kandidat. Si pasojë qasjes aktuale të subjekteve politike në lidhje me rolin asambleistit, kemi zbehje të rolit komunës e kuvendit komunal. Raportet e organizatave që përcjellin punën e kuvendeve komunale në Kosovë thonë se asambleistët nuk kanë shfrytzuar se kanë patur mundësi hapësirat për të shtyer politikat në të mirë të komunës dhe përfaqësim të qytetarëve. Kjo padyshim është si pasojë hyrjes së pari në lista e më pastaj edhe në kuvende komunale të personave që nuk kanë treguar interesim në rolin e asambleistit. Degradimi i rolit të asambleistit duhet të pengohet së pari nga subjektet politike të cilat konsiderohet të jenë më të informuara për personalitetet që i ofrojnë qytetarit për t'i votuar. Më pastaj të krijohen standardet të cilat duhet të përmbushen nga kandidatët të cilët synojnë pozitën asambleistit dhe krejt në fund të jetë vota e qytetarit i cili do të mund të zgjedhte më të mirin nga më të mirat. Derisa nuk ka një filtrim i cili do të ndodhë të qysh në fillim, do të vazhdojmë të kemi degradim të rolit të asambleistit e i cili rol është më i veçanti në halkën e përfaqësuesve të shtetasve në instanca të vendimmarrjes shtetërore. Pritja e qytetarit votues nga i votuari për asambleist të kuvendit të komunës nuk është veç mbajtja e fjalës, por që i votuari i votuesit, në këtë rast asambleisti, të jetë më aktiv e më konstruktiv në zhvillimin e qytetit, fshatit a lagjes.